Të larë në argjant në formë minibusti, Adem Jashari, nën Tereza e Ibrahim Rugova do të qëndrojnë si suvenire në kabinetin e presidencës. Për mes një tenderi në vlerë afro 1.000 euro, presidenca do t'i vendos një ambientet e saj këto figura për të cilat kanë darë edhe disa përshkrime. Adem Jashari si një embleme adhetaris, duke i dhënë madhështinë e luftëtarit të lirisë. Nën Tereza, grua misionare e paqes dhe humanizmit, duke i jeshuar lumturinë e saj nëpërmjet punës së rafinuar. Ibrahim Rugova si embleme adhetaris, duke i dhënë madhështinë e një burri të urtë dhe vizionar. Historiani Sabit Syla konsideron se krahasyre duhet të shtohen edhe dy figura tjera historike. Do të shtohen edhe patjetër dy figura tjetër të rëndësishme nga historia lëkëmtare shqiptare, si figura e kryeheroit ton Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe figura e Adem Demaçi. Dhe duke bërë një bashkim të këtyre 5 personaliteteve, normalisht që edhe mesazhi përqyes do të jetë shumë e rëndësishëm dhe për shumë dimensional. Ndërkohë si përzgjedhje të duhur, Jasharajn, Terezën dhe Rugovën i vlerëson analisti Tomor Avdia. Duhet që këto figura të vlerësohen edhe nga institucionet e tjera, po të kenë një shtrirë më të gjerë dhe unë këshilloj që këto figura të jenë edhe si pjesë e aseteve të dhuratave që shkembejnë shteti jonë, zyrtarët e shtetit tonë, me shtetet e tjera. Për dhurata protokolare, presidenca ka hapur një tender tjetër në vlerë 18.000 euro.